të ndëruar të Syri Vision. Ja ku po takohemi edhe sonte për të filluar një emision tjetër të radhës të ashtu quajturin Fotorrëfim. Jeta së cilit prej nesh kalon në etapa dhe periudha të ndryshme, të cilat pastaj në mënyrë kronologjike shënojnë datat dhe vitet e rëndësishme të secilit prej nesh. Prandaj minutat në vazhdim të këtij emisioni do të jenë të rezervuara për një njeri shumë të madh të fjalës së shkruar, i cili bëri shumë për Gjakovën dhe dha një kontribut shumë të çmuar në sfera të ndryshme. Protagonisti i kësaj mbrëmje është shumë i nderuar i ynë, Myrteza Nura, apo i ashtu quajturi Xhaj Nura, i cili edhe në këtë moshë të shtyrë vazhdon të jetë aktiv për atë të cilën aqë shumë e deshi dhe dha shumë nga jeta ati. Personajë jonë shikues të dashur kanë darë disa foto të jetës të ti, të cilat do të përpiqemi maksimalisht që të shënojmë së bashku me ju dhe të zgjedhim se çfarë në të vërtet do të na bëjë që minutat në vazhdim të sjellin vërtet në familjet e juaja atë intimen krijuese dhe atë më të mirën që Bacadzaje ka zgjedhur sonte për ne dhe për ju. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se jetë. Shikuesit tanë edhe ne këtu në studio dhe të gjithë ju njohin si shkrimtar, si njëri i fjalës së shkruar, si piktor. Me siguri kam knatësinë që të mendoj edhe më shumë për shikuesit tanë, të na sjellni diçka më shumë si prind, si familjar, pastaj si mik dhe në përgjithësi jeta juaj e cila ka kaluar në sfera të ndryshme. Ne përpiqemi që të sjellim këtë tek ju, ndërkaq ju për shikuesit çfarë do të na veçoni? Me gjithë dëshirë dhe të përpiqem të plotësoj kërkesën që e ka emisioni. Mirë po, paraprakisht, do të dëshiroja me respektin më të madh, me dëshirën më të madhe, ta përshëndes natën e zjarreve në përkazin legjendar, përkazin që e filloj nismën e historiografisë së re, në prekazin cilin duhet të vizitojmë si Mekën e viziton, njërëvi i besimit, pra përveç se e përshëndes natën e zjarëve, edhe gjitha emisionet që bëhen e favorizojnë një vlerë kastë madhe e të rëndësishme historike, dhe i shroj ta përshëndes edhe ditën e mësusit. Ditën e mësusit si ditë që dendikur ne e konsideronin për të shajt dhe që në të vërter kam jetë e shajt, njëherit ditën masaj, ditën e nënave, bijeve tona, cilat në moment caktum, përmes OEC-ve, përmes shoqërisë civile, e mendun të organizojnë një moment shumë karakteristik historik të historiografisë së re, po peticionin për Madhorin, Djaloshin, i cili padyshim është njeni nga njerëzit që po balafasohen me rezistencë kundër një realiteti qëfare e kemi. Do të fillojmë Bacadzaj që nga fillimi. Urna. Ju keni lindur në Pej, ndërkaq keni kontribuar shumë në Gjakovë. Si ndodhi që ju të kontriboni kaq shumë për qytetin e Gjakovës, në një farë forme edhe të kaloni një pjesë të mirë të jetës suaj këtu në Gjakovë? Gjakovën e kom përqafu për gjithë sheku dhe ma tepër. Me aktin e martesës, me një bi fisnike, e cila është i takon originet se Gjakovës, Jak Vules, e cila për shumë kohë bëri atë që të rëdhe jonë femra tona që pojnë për familje, për bashkëshërti, me mundin e sakrificën e saj, e sakrificën e saj konsiston në përjashtimin
2-3 herë prej arsimit. Do të filloj me foton e parë, e cila do të na shërben si motiv në një farë forme për të filluar edhe rikapitulimin e përgjithshëm të jetës suaj. Bën. Kjo është drita e jetës ime, është një nën, e cila e mban simbolin e blojës të kohëve në për cilat kemi kalu na e kjo. Është një gru e përvujtur, mirë po gru më një krenari të litshme, të natyrshme, se i ka pas djemt edhe i ka pas vajzat e veta. Një herit e ka jetu jetën me mundimet e saj, ashtu që shë jetën, zdër nane jonë, kur rritë vi, lindë rritë dhe knaqet me suksesit e fëmijëve të vetë. Batazaj, profesioni juaj është edhe jurist, ndërkohë që keni punuar shumë edhe në krimtari dhe në aspekte të ndryshme. Cila është kjo, ajo që më shumë ti e mbani në zemër, si jurist apo si krijues? Zatën edhe më shumë ju keni kushtuar krimtarisë. Krimtaria më është pjesë e gjakut. Po. Pjesë më intime që mund ta ketë jeta e një njeriu. Kurse jurisprudencën e kom kry për shkak të nevojave të ngutshme që të angazhohen në punësim diku se nuk më pranëshin si arsimtare më simlans në asni shkollë. Edhe me konsultimin me të madhin Ali Hadri, Syria Popo, si, edhe Recep Rëzhajës, Po atëherë pa ta regjistru drejtësin edhe kreve. A do thotë kjo se shpirti juaj fisnik ka bërë më shumë në krimtari dhe keni gjetur më shumë vetën në drejtë? Po, para 10 dite është botu libri 20. Po. 20 i me radhë. Dhe më thonë një cikl librash jenë botu, mu pëse e du letërsin, e du si do mësë poezin, si zhanrët letrarë, edhe prozën e qëmëj, edhe kultivoj kohë pas kohër. Mi, do të kalojmë të fotoja tjetër, shofim se qëfar në asjel kjo foto? Kjo foto në asjel një, qëditrisht një kam gullësi që e ka pas gënimetje me mu, kjo ndëqan, ndërpisha ndëqanit. Ne, masi e kemi diplomu shkollën e mesme, jemi ftu prej Fadil Hoxhës, të madhit Fadil Hoxha, prej Esat Mekulit, që të punojmë si edukator në normalin e Prishtines. Mirë po, jam zotu aso kohë, që duhet të bëjnë një shërbim të konsiderushëm e dukshëm në fshatë, sëpse u dashke të shërohet analfabetizmi, u dashke gonja të punën me kurset grave për higjenë, për etjera, etjera. Pra, ne e braktisim Prishtinën me vullnetin e miqve tanë edhe metëm për dy vjetë në Isniq. A ndani ndo një moment më interesant nga puna në Isniq? Puna e Isniqit ka qenë punë e vyshme, Keni braktis një qytet e ndërkaq keni shku kontribuoni të tjetër? Një mik temin u dëbeja aso kohë e pat Burgos për shkak tendencës me dalë në Shqipëri, në Shqipëri me e vazhdu shkollimin e ti, më ndë e kemi pas një terror të vazhdushëm të mbikëqyrjes që e bënd të udba e Deçanit që të mos, edhe pjesa e udbës pejes që e kishin në nëmbikëqyrje teritorin në terenin në të gjanit. Dhe të dojë, qëfar bashkëshorti keni qenë? Sa keni qenë një bashkëshort ideal? Ju para disa viteve keni pas fatin edhe fizikisht, do më thënë grueja ju ajtë ndahet nga ju.
Cilat janë ato momentet më të bukura të jetës suaj bashkëshortore që i kujtoni sonte? E kom njohur në Prishtin, në vitin e tretë normales, edhe jam feju më të në vitin e katërt, jam martu kur kom diplomu. Kretë kjo kohë ka qenë kohë e një knatësie të veçantë, të bukur vështirë të spjegushme, pse gënëmetja ka qenë një grua vyër, një qikë fisnike, një nxanse e mirë, edhe më konvenant të mu si njeri, sepse ka qenë e heshtur, ka ditë qëka është mirë, qëka o bardhë, qëka o zi, edhe më ka përkran në mendimet e mija, qëndrimet e mija, cilat i kom pas, që është në vitin e fundit të normales, i kom pas të diferencume me realitetin që ekziston të aso kohë. Të sjellim një foto tjetër e cila ka të bëj këtë. Këto me diplomimin e Kastriotit, djallit madhë në akademi, pa të shprej dëshirë Ganimetja, që t'ja bën një portret, një tablo portreti, qëfar e ka bo, përshkak se Ganimetja ka vujt me mu shumë, përshkak të burgjeve të mija. Këtu edhe do të ndalesha, sepse ju u mundua ta përshkruani se si ka qenë ajo, që ka qenë vërtet një bashkëshortë e mirë. Mirë po ju, si kur disa njerës tjertë komunës sonë, keni pasur një fat jo edhe aqë të mirë, ta këta kaloni një pjesë tjetë suaj edhe në burgje, gjindeni prapa grillave në periudat të ndryshme kohore. Sa ju mbështeti ajo në kohën kër ju duhet jeni larkë familjes, që ndronë me familjen? Në kohën kër e patë informu grupin, Kadri Kusarja, Simbulja, Din Svahia, Hida Dëvruna, Avni, Avniu, Ganimetja ishte i thtare, që edhe ti bashkan gjitet, edhe pse ka qenë, de facto e jona me të mëndum, me qenërimit e shaj, po e lejën të vëpëntarin ton ilegale, qëfare ne e kishim të formuar. Ju burgosëshi për burg politik në tri periudha 1964, 1981 dhe 1993, ju patët fatin që t'jeni në burg. Për këtë ditë fështira keni kalu aty, në ndani diqka? 64 që ka qenë burg me kret levizjen që lirimtare për bashkimin kombëtar, cilën e vëdhiste në atë kohë atë ndëmaqë. Edhe na si grupu bashkan gjitëm me tendencë që të bojmë përpjekje, të mledhe marmatim, të bojmë provokimet qëfare u dashke të bojmë rezistenca e asaj kohë prej trive, po kryme të ki dërvishin, trit ishin, edhe e bojmë akcionin e flamujve. I shpëndam flamujt në për Kosovë, edhe mas kësaj kohë, UDB-ja, aso kohë, në ranë në Gjurmë edhe në Burgosi. Edhe u patë në Burgosë gjithset 55 vetë gati me 500 vjetë e qelirije. Sëpse ka qenë represioni shumë i malë, se ka qenë një pushtet i cili me gjithë kushtë orvati ta asimilion popullin shqiptar, eventualisht ta braktis prej treves, prej tokës vetë me egzotet në ndryshme. Thatë që e para pëlqeni, e para prakisht poezin shumë, a ka lindu një ndonjë poezia aty në ato dhomat e erta të burgut? Ka lindu pjesa me madhe krimtaris që unë e kom, edhe e kom të shkrume, është ka lindë pikrish në të dhoma të burgu, se neve përveç
përveç burgimit zakonshëm që na bëshin, të normal, natyrshëm, ne i kemi pas edhe qelit, e në për qeli kemi kalu shumë kohë. Bilem kujtohet e burgimi të Adhpenishit, 4 vjetë plota kom qenë në vetëmi, pa didhin, një të vetëme në ditë. 4 vjetë plot, mas 4 vjetë, ata... Qëtë mendoje në ato orë të gjata? Më ndesha mos të më dalin mitë, mitë në lej prej boksit higjenik e të mi hanë kont se ditë që në të rritur në për kolektartë e nishit se nishit i komajt dy burqja të pare atë 64 që të nishit edhe imaginam meditonim për situatat ndryshme, për njarjet ndryshme. Ishit në burg, dilin nga burgi, prap e vazhdonit njëtin aktivitet, prap për sërit e i burgu dhe kështu radhazi një pjesë e mire jetësuaj. Ka ndonë do njerë që të shmangenit, me ndoni se vërtet një aktivitet i frikshëm, apo vetëm sa ju ka rritë forcën dhe fuqin për të? Jo, se shumë pritej prej me e se individ, u dashke pa tjetër të krijoj energjin, të krijoj që atë energji pozitive dhe veprimit, konkret e direkt, me i grumbullu komitetet, sidomës këto komitetet ushtarake. Kjo na bon me kuptu që emri juaj është shumë i lidhur ngushtë me historinë e qytetit tonë. Është shumë i lidhur me krejtë që ka ndohë në aspektin historik edhe në aspektin e relacionit të kundërshtive që e kemi pas na si në grup edhe UDB-ja. Kalojmë të një foto tjetër. Prap gruaja. Kjo gruaja si përshini përshket qenë moshën 22-qare këtë kohë ka qenë përjashtume përjashtimit për shka që në burgu tim, vitit 81, po u dashke që duke e saj fizike, ta reflekton gjakë fëtëpsin, e ta reflekton durimin për atë që është ka ndohë familjes, e familjes i ndohë të tragjikë. Ka qishit vështirë, dhe më thënë, të fitoni edhe tek familja besimin se do të punoni shumë të drejtim dhe ata hap pas hapi do t'jene edhe të rezikuar. Fëllë djarin e ri, djarin e vogër, e kom pas të burgosën, i cili, të cilin ma kanë qunë në Cezë, ka qenë burgu qëndrori i Beogradit, i Jugoslavisë, atë kohë asë shërvisët, ku kanë, kinë se e kanë qunë për mjekim, ata e kanë, e kanë prishkaj. Edhe një foto tjetër do t'a pasuroj ekranin tonë, do t'i shofim. Këtu duket në një vosh tjetër. Këtu duket shumë, po shumë e disponume, sepse ishin moment e gëzimi për lindjen e ardhin e nipave njetë, shtimin e tyne, martesën e djallit madhë, po martesën e qikës, edhe nipat e mbesat që vitin me cilët kjo edhe arktohi edhe punam të shumë. Edhe një foto tjetër, sërish do të nalivë me gruan nëse zgaboj? Qka ju kujton kjo foto? Oshtë një burë burash, një vlerë konstante e rezistences të pa kontestushme që ja ka ba regjimit të atëhershëm, sepse i ka majtë 7 burgje. Kjo vlaj i Ganimetës. Ganimeta është për kujtjes për burgu në 64-shit edhe për te. Ky e kadrikusari e Din Mehmeti e bëshin treshër e pa thyshme
sa i përket reflektimit që duaj bë idealet dhe aspiratat që i kishte populli në të kohë. Asimi asembule, unë pytje, është një prej përfaqësuesve denj i respektit të madh në familjen e madhe të Nikës edhe të Jakut, Vuleve. Ta zaj pas përfundimit të këti kapitulli të daljes nga burku përfundimish, mund të them, të tri periudave të ndryshme, juve ju priti një jetë tjetër. Cilat kanë qenë angazhimet e juaja të menjëhershme, kur veç përfunduat pjesën e tretë të burgut? Angazhimet e mija kanë qenë pritja mësafirve, pritja dhe të hujve, edhe konstatimi bindjet e mija se si mund të luftohet. Ko, prezenca e këti pushtusi, tegër, mizor, i cili ushton të terror, të papar, terror gjenocidal, që ushton të ndaj popullit tonë. Kom pas rast të diskutoj këto probleme me sekretarin e partë ambasadës Gjermane, edhe të ambasadës Kanadeze, ka ardhë në vizit për Beogradit këtu, edhe më kanë pytë kujt mund t'i besohet. Po mënyra tjetër e luftimit të prezencës së bëslave këto. Edhe ma kanë paracitë Recepqosin, Adem Dëmaqin, ose Lërësurojnë. Do cilim një foto tjetër e cila në lidh pikrisht me edhe me këto ngjarje? E, këto është një grup ardhëtarsh nga Peja. Këj pari këto është i familjes e cila ka dhonë kontribut 50 apo ma te për vjeqar për lirin e mbërësin e Pejës. Atje është një burë nga fshati, tjertë jonë edhe i ljotë. A ishte takim rasti kjo, apo vëtë një lirë t'i qëta? Ka qenë takim i ardhjes një djaloshit për i burgut edhe vizites kolektive që japa të mbo ati. Mirë për u dashke të përzjedhe njerëzës e cilë të duhet dë vinë të vizitojnë edhe t'ja urojnë daljen nga burgu. Po, këto periudha kanë qenë nga më të ndryshmet që keni kaluar. Do t'i kthehemi Batazaj edhe njëherë krijimtaris. Kur jeni ndjerë më së miri në poezi? Ose çka ju ka bërë të ndjeheni mirë ju? Ndëgjoj, poezia është shpirti njerëzit, është efekteve, e qasteve, e përjetimit momentit, e domosdosis të shfromës që duhet bërë shpirti për një motivët cilën e përjetan. A ka qenë kjo ndonjerë më vrodhshme, ndonjerë më? Gjithmonë ka qenë pranishme, bile njeni për këtë në tri libra të fundit vjetë që jenë bëtu, po është një libra tërcisht me poezi, ka mbi 4.000 e sa vargje në te. Prande, gjithmonë e këndi si nevoj të zbrazi refleksione e momente intime, edhe pse natyra e krijimtarisë me poezi, se krijoj poezinë e mendimit. Po. Tash të quajtur filozofike, si Besim Bokshi, për shembull, po tematika është kryesisht e natyrës patriotike, adhëtarisë. Me poezitë juaja, ju njëkohësisht keni bërë që shumë njerëz të ndjehen mirë me vargjet e juaja të shkruara. A do thotë kjo se gjithmonë ajo ka dalur për të tjerët, apo ndonjëherë ka qenë e vrullshme edhe nga jeta juaj? Jo, synimi kryesor i secilit varg, edhe pse inspiracioni ka qenë individuale, intim. Pa. Ka qenë që të mbrin të ndërgjegja e vedia e njeriut që ta kultivon
mos kurgjo, të paktën nismen e vlerave që i kanë idealet, ose rifreskimin e idealeve që duhet njëri të i kanë vetë vete, edhe shumë aktive mrenda situatës, mrenda klimës të një realiteti shoqëror. Viti 2003, ju gjeni juve në formimin e ekipeve të sigurisë në bashkësi, në një, mund të themi, një trajnim 5 ditor. Kam dëgjuar asy ty që ishin të pranishëm edhe Shef Qet Vokshi, Besim Kusari dhe një grup tjetër i të rinjëve. Si ndodhi që tishit ju aty në një mosh? Jo, ajo mosh është, mosh e ime u morvesh, po mosh e cila ka qëndasht pa tjetër të hapët e zbërthyme të edhe të manifestohet vazhdimësia e rezistencës sime. Aty, kur ne jemi bashku të këta që i përmende, na jemi bashku me formu shtabin ushtarak. Shtabi është formu. Unë e kom qenë koordinatori shtabeve në për Kosovë. Sidomos shtabit Gjilanit, shtabit Deçanit, shtabit Pejës, shtabit Raovecit, këtu në Gjakov, edhe ato shtabe ka numëru diku 100 kusur individ. Për këte ka pas dit fëmija Gani, ka dit edhe Ibrahim Drugova, po kanë qenë vetëm të informu se është ka veprohet, ka përgatitet rinia që në njërë të organizume ta bën rezistencen, deri në të tërmatosu. A i kishit dhe një vetit një dëtyrë që gjatë gjithë kohës punonin të drejtim, a i po ajo vinte në kontinuitet të jetës uaj? Ka qenë dëtyrë se kohën kur u zbudu kjo shumësi e organizmave ushtarak në Kosovë, më kujtojtë unë isha atë natë para Burgosës, në e thërëndën, u Burgosha isha në një shtëpi, isha të dhëndërë, ati të vajza, edhe Aziz Lilin, Shef Qet Vokshin e shok tjerë, Bedricanin e tjertë, i pata dhash urdhën që sa më shpet kërgon nga këtu bile, Azizit i thash, ti sonte, isha aty i pranishëm. Të vetëmi njeri cilin e kom dalë për burgë, vëtë vehten, edhe ma zonë kumdohen. Edhe të nesër me në erdhen e namurën, në denun, mu më kanë denu 4 vjetë, mirë po me insistimin e pen klubit Gjerman, e pen klubit Kanades, që i kanë shku direkt Miloševićit, edhe shtetit Sërb, është dashtë që të ndirojnë në kusht, po me burgë shtëpjak. Do cilim një foto tjetër? Unë jam kë, dikat ka mosha 40 vjeqare, 20 vjeqare, po jam darë për me pas si kujtim të moshës së dytë të jetës. Cila ka qenë ajo periudha më lumtur jetës uaj? Po unë të thush, lumturi tjetër s'kom pas, përveç ganimetit. Jetës me te, sakrificave që ajo i bënte, që ajo i bënte për fëmije, për burin, e për vlam, se dhe asim jo konë për ato burgje, ato burgje jo konë, jo ma pak se shtatë. Pajto është cilëm edhe një foto tjetër, të kalojmë kështut në rikapetullimin e jetës uaj, tash këtu duken i ndryshe. Këtu më kanë ardhë dhe mësafir nga peja, këta tret, unë jëmë atje, këtu ka që një prej patriatëve shumë të angazhum në pej me aksionin e ngacmime që ju bëjshim familjeve slave e individve sërb që të praktisin Kosovën. Ajo ka qenë për i ula kur pa të fillu një farë demokratizimi i raporteve madhanjeve.
Musaja, kë laj Ramadanit, Ibrahimi i marrëshin arbatimet këta, me qatë arbatim i bëshim qato nga smime, edhe rrishim gjithmonë rivalitet me këto aktivitete, vetëm sa ju kanë bërë të ndjeheni më mirë edhe në fjalën e shkruar. Po unë zakonisht këto aktivitete më kanë ushtim, më kanë majt. Po shtydhën e kryesore që e kom pas, mbështetësin kryesore që e kom pas, si tolerancë, si ndihmese madhe, që nuk bën të harohet, po duhet të metën kujtesë historike, ka që nga një media. Ju, në periudhën e pas luftës, njiheni edhe si njëri që keni marë pjesë shumë në për kujtimet të dëshmorëve të shumë, anën banë Kosovës, madje, e kujtoj një rast, ma ka të reguar një miki imi, thot se ishte janari 98-ës, nëse zgaboj një ftoft shumë i madhë, ku keni marë pjesë në një vorrim të një prej dëshmorëve të kombit, gas për Karaci, nëse zgaboj. E kishit shumë vështirë të shkoni deri aty? Unë kom qeni informu për veprimtarin konkretë dhe gasprit, i cili bante armatimin e njerëzit në këtë vijë, po kufi ka drëmica, edhe natën kur o vra. Të nesërmen, i vetëmi artikull që ka dalë për vrasin e ti, ka qenë artikull dhe im. E, pra të edhe, e ka të thonë ju vetë? Mënde e kisha obligim njerëzor se personin cilin e qëmon për luftë që e bën kundër pushtusit që ta përcjeli vazhdimisht deri në vërim, po mandoj deri sa e patën vëros. E aty është bën një bisedë interesante edhe për mu ka qenë një mrekulli e mrekullive që elementi i besimit katolik për mu të fillon me Gasur Karaqin se ka qenë shpirt revolucionari, shpirt i cili e kish korelacionin, kish shtëpi edhe veprimtari i nërësim si mësus i devotshëm. Sot kur po kalojmë ditë më të mira, kanë kaluar gjitha ato sfidat dhe gjitha problemet që kaluam ne. Cila është ajo që ju ndjenin nga zemra juaj për rinin? Sa ju e dim se keni bërë shumë për Gjakovën, po sa po bëjnë tash gjenerata të reja për Gjakovën? Është një pyetje pak provokative për konstantën time të vazhdueshme që ta du një vend ku fisnikohen vlerat njërzorë në radhë parë, ku jepet kontributi për arsimimin sa ma të lartë, sa ma kvalitativ, sa ma i niveleve në Gjakovë, ku kjo Gjakovë metet si fanarin dezur gjithmonë bedenet jo vetëm të arsimit e kulturës, po edhe të vëpëntarisë të shumë të nevojshme e të ndishme patriotike. Sam ka këzu rasti, kur dje televizore juj e shfaqe peticionin, po më ndojnë në shkrimet që i vojshin qytetarë të Gjakovës, se në Gjakovë është në thesar i qmushëm historik që e dënë krejt shqiptarizmi, e e qmonë krejt shqiptarizmi edhe konsiderohë se Gjakova është vlerash të cilat i shërbejnë realitetit konkret të njeri u tonë. Kërkojmë edhe një foto? Këtu është kë yllim vajza, në rritë si për ka qenë adolescente në këtë kohë. Se keni ndarë këtë foto? E kom ndarë për nanën që t'i shjetë t'yra ma mirë sa t'je me mulli. Me mulli është pak si krenare, është pak si... E këtu është një nanë e cila, ja, me dbirin e saj,
komunikon në këtë mënyrë, e kjo mënyrë e komunikimit është mënyra më e intime që mund të bën një individ me anën e vet. Edhe një foto tjetër, lusim regjin, të shofim. Çfarë do thotë kjo për ju? Kjo do thotë, kur e kombo skenarin për Nën Terezën, edhe kremtimin e saj, e kom zgjedh Hadin që ta lexon tekstin, edhe Ylken, Ylka Kuq. Po, e ka të ba për Bekulli, këtu është ba dhe badhja e Nën Terezës, këta të badhëve Gjakovës, e pa të një skenu një Mërkulli, po me përbatje të jetës që e ka bë Nën Tereza, ka qenë inspirim i shajtorë, kësaj shajtorë teme, që gjithë kush, gjithë shqiptarë, kudo që gjindet, e mëndon për të shajtë, për të shajtë që e meriton respektin maksimal edhe dashurin, e, se është figurë e papërsëritshme histori, e njetë. Gjithë kjo kronologji e fotove, ngjarjeve, rikapitulimin të cilat po e bëjnë, janë vërtet momente kthesë të jetës dhe krijimtarisë suaj. A këto momente, besoj se është shumë vështirë t'i prezantojmë gjitha në kohën sa kemi në dispozicion. Por tani deri sa po flasim dhe i kthehemi retrospektives me ide dhe mendime, kujtohet diçka në një moment ndoshta që në shtëpi para se të vinit këtu nuk e keni kujtuar? Se duke folur, nikosisht edhe rekapitullon gjëra. Unë mendova vetëm të i falenderoj nanat e motrat tona, bijat tona, cilat me shumë konsciencë, me ndërgjegje shumë të pastër, të mirë, e të pjekun, me dije të lartë, po e bajnë një nizm historike për të qmu figura ma aktive, ma e freskët, ma vëprimtare e Albin Kurtit. Kja është një mrekullit që latë nana tona, si gjithmonë e bojnë, se mu më kujtot, kërë pa ta kalu kufirin, këndej, këtu pari, e, një nanë për Drenice, ishte në 7 jetime, ajo, plak, gjyshe, më 7 jetime, kishte ardhë me kalu kufinin, e zdin të si të përgjigjet ku i kanë prind më nanat, babalart, ata fmi, e ishin shumë, e policisi i interesën të ku i ka marrë këta fmi, ku i ka mledhë, pëse i ka mledhë, ku i kanë prind të vetë. Pra, për jetime sa të dush, një jetë, jetë madhe, jetë gjatë, jetë me peripeti, jetë me sakrifica të vazhdueshme, jetë cilat, pa cilat edhe sot nuk muj, po më ndoj pa sakrifica për te e për vlerat e saj, nuk muj me qeni rahatshëm. Po të dhaj gjatë gjithë kohës, deri sa po diskutojmë, ndjeja ty tek ju se mendoni se vërtet keni kaluar një jetë me plot sakrifica. E ka ndodhë ndo njëherë të keni një moment më të vështirë se gjitha këto sakrificat? Për janë, kur djemët bënin grebë urije në nish, për të këthynë Kosovë e ta majnë, ta vojnë dënimin, burgun, vendin, ku e kanë bë gabimin, për cilin shkijet sërboslavet, mendonin se është krim, e si krim duhet dënu, e dënimet kanë qenë shumë rigoroze, shumë tashpëra, u patë vendosë mu bo greva e përgjithme më vërgu me mishit. E që atëherë më shedesh në qëli, e në qëli ishte e të mërshme, kur në mërami më një akustik të atashme, që e kishte koridori i burgut, po ndë gjoshin në vjurima vaji e gjame të djemve tonë, cilët i martërtonin i rahnin pa mshirë. Ato kanë qenë trishtime e situata trishtuse për mu,
cilat u dashke në i përbalu, të u thirë se idealet kanë më shfalos një ditë. Një ditë pa tjetër, dora e shqiptarit ka me drejtu pushken e liris e mvecis kunder një pushtimi tegër e një pushtimi shumë tashfër. Ashtu edhe ndodhi, ajo për cilën ju edhe e keni mendu me vitet e tëra, me vuajtjet e juja, sakrificën, mirë po pas asaj që ndodhi, pas liris, çka i vënë vetvetit detyrë? Me vazhdo lirin, me vazhdo vetësin, me e tjetërsu lirën e eksistencës së kombit në aspekte tjera, me e rishqyrtu fakturën e këti realitetit që fara kemi të për afërt me nevoja që i kanë idealet tona, me vazhdu për atë sa ka nevoj rezistenca prapë për jemi dëshmitar të kohës, nga njerë gjërat edhe po anashkalojnë situatën, ndoshta nuk po janë ashtu si që keni menduar ju. Për një moment, apo dëshproni, apo po jalini kohës rrasë? Jo, unë kretë derisa të mas jam i lirë, me fundamentin qëfar e ka liria, aj fundament konsiston me lirit individualit, lirit kolektive, me vetëvendosje si parim cilin veç e ka komuniku bashkësia ndërkombëtare, po krejtë derisa nuk arrihet një cak i tillë, një shpëtim i tillë, në dritën e një liris të mirë filtrit një mend, unë nuk do të ndihem mirë. Edhe për momentin nuk po ndihem mirë. Edhe pse unë i eurova popullin për zjarët e përkazit. Popullin duhet të rëktu, popullin duhet gëzu, popullin duhet mbet pranë madhorve që i ka historie e ti, mirë po, a është e definu me historie si duhet, edhe a ka ardhë në shpreje sa duhet, unë nuk jam i knaqër aqë, edhe dhe të vazhdoj me përka për mendimin e Albinit. Mirë, kalojmë të fotoja tjetër. Kjo është sekretari parë i ambasadës Gjermane, ajo është i ambasadës kanadeze. Kanë ardhë Mëzburgu tretë prej meje, me mpytë kush mundet me e rimarë se së mundet i brejmë opcioni i dy gishtave, nuk mundet me fitu në Kosovë, se është një tradit shumë e thellë e shtypjes, e motivuar e shtypjes të Karpatianve, të zezës Karpatiane. Do më thonë, nga ju kërkohi diçka tjetër, apo? Kërkohi, do një alternativ tjetër. Kërkohi, të caktohi, njeri u i cili do të mund të vazhdo në misionin patriotik edhe që lirim të arë, që ka më rëndësi. Edhe unë njënit e tjetërit, në këtë sofer ju bona me gisht, që vetëm gishti, po të regus, është aj që e zgjedh problemin e liris, ose nismat drejt liris, për ndryshe kur gjo nuk mundet me shpëtu Kosovën, prej një robrijet të zez, deri sa në ardhë kjo e bardha, e me të bardhën nuk i ka punë. Faleminderit, kalojmë të një foto tjetër. Kjo foto përkon me moshën e fundit, si duke. Turpi jonë, jo. Duke një atë një foto. Kjo foto, po, kjo foto është e një pikrimi, e një harese që quhet vdekje. Kjo foto është mas pyrgut të
pyrgut të Alipashmagjarit, pyrgut që është Ogjaku, e pyrgu i lirisë dhe i luftës që kanë bërë me Magjarpashën. Po, ku kanë pasmet me cinda mija vullnetar, shqiptar të vram, vetëm e vetëm. Mas me leju që vendimet e Berlinit të realizohen në tokën e Kosovës, si kunder shti e hapët e lidhës të Prizrenit. Po. Ky është akti dytë historik ma i vlerëshmi që mund të ketë analet e Gjakovës, ose historiku i Gjakovës, jonë 5 qikat cilat kanë luftu me ujë vëdval kunder ushtarëve vjenez. Po. Po, edhe i kanë vra ato edhe babën. Edhe nuk është marru një përmendore shumë e madhe që ta kontaktan edhe qiedhin, sepse ka qenë bler shumë e që mushme që ka mujtë nana shqiptare, femna shqiptare me bo. Më thamë, kjo foto ka për të bëjmë qëlimi jytë është që mungesa e rikjes një përmendore. Po, bilim me profesorin Masar, e kom diskutu që është e hartimi tekstit edhe botimi tekstit, një miki ju një Kurani u patë zëtu që do t'i jep krejt materialet që i duen për vendorës, Gojanin e pa ta angazhu që ta bën. Mirë, po ende kam betu diçka pa të drejtim. Edhe kam betu më kështu. Ata pa ankohen se gjaja familja pelen si të shejt e shejtërin për shpegon me do të qira eventualisht. Bë të zajta respektojmë kohën, se veç po ikën shumë shpejt, në vje keq se duhet të ndërpres, por t'japim rast edhe një foto tjetër. Kjo është një erudit, është një enciklopedinë veti, është një krijues i mirëfillt, është një dramaturg i rrallë, jo vetëm letërsinë shqiptare. Kjo është njëri cilin e kom mik prej ditëve të para, i cili e ka bë aksionin e flamujve. Të ki dervishi, sot gazetar, edhe është shumë i frëtshëm. Një prej intelektualve të mlaj edhe intelektualve prezanës. E këtu ishim të e prit një vitri bashkarisht. Një moment gëzimi jetës. Një gëzimi. Po, që ashtu është. Shofim nëse kemi ndo një foto tjetër. Këtu është djali i vogël, i cili o këthy prej qezës që shqy thash, për ndyshë ka qenë, mas e ka kryu ushtrin, e ka formu grupin, e ka kryu akcionet e flamujve edhe akcionet ka shku parola. Parolave, ka qenë njëftar i emberhojgjës e politikës e mberit, është tërgu për shqiptare mirë, është insfiru e frimzu prea simbulis edhe i rinë të gjithmonë nga të, edhe sot e gjithë ditën punon si piktor, njëret me piktura. Ajo gonja, për avdekjes, po unë e këtu jëmë. Me ta në Brëkocë, atje kemi pas një pushimore, një shtëpiz vogël. E mirë këtu, kur ka qenë i shëndosh, kur ka qenë mirë, kur ndi mirë, edhe nga në metja është dashtë shumë me te, si maj vogli i hasretit, po edhune këmboqë mësë
me i rujtë, mi pas afër vetit. Letit kjo fotoja e fundit, sepse minutat i kemi në përfundim, cili do t'ishte ai mesazhi ose në një farë formë këshilla juaj që do ta dedikoni për gjithë shikuesit tan. Historia që ka lidhur ngushtë me jetën e tuaj. Mirë po si duhet jetë armja tash e lidhur ngushtë me të rinjët tan. Rinia Gjakovare si prise proceseve pozitive në kultivimin e vlerave të mbamendjes historike, duhet të metet si tregus i veçant i kërkesave aktuale që i ka ky popull. Popullin kërkes të kërkesave e ka lirin e mirëfjot një mend, edhe e ka mbijetesen, cilin duhet me shëndru gjithësësi një jetes të mirëfjot, e mos me do në kështu se është. Pra, Gjakovart, rinia e saj, duhet me qenë misionar të krimi të vlerave të qësaj kujtese historike. E besoj që nismat të mbara e të mira e domosdoshme do të fillojnë prej Gjakovarve. Nga ajo që ka dëgjuam, nga ajo që ka kemi ditur për jetën tuaj, për krimtarinë, për gjithësi, unë personalisht mendoj se duhet jeni një model për gjenerata të reja, të cilët maksimalisht duhet punojnë për të realizuar ndoshta idealet e personave si ju, idealet e juaja dhe të tjerëve që fatkeqësisht nuk janë në mesin tonë. Unë falenderoj shumë që gjetët kohë të jeni këtu me ne. Unë e kam edhe një porosi që njerëzit që janë në plakje e sipër, janë harxhuar nga jeta, e meritojnë një përkujdesje të juajën, do të ishte mirë se cilin veç e veç me e pas në laborator të juaj, laborator në juaj, se këshillat e tona për shembull, unë se kom thonë një botë në gjarjesh, nuk e kom thonë se në 20 libra, që si vjeti kom shruar 1200 faqe. E ato 1200 faqe... Kërkojnë kohë për të diskutuar dhe për të folur, po. Kërkojnë mja, falim njërës për juve. Mirë, po si do që tjetë besoj se unë djetë mirë me këtë kronologi të cilën e bëm të 75 viteve, ndo 7 jetës uaj. Falim njërës për ju shumë. Unë turoj shëndet mbi gjitha, shpresojmë të keni kohë edhe për ndonjë vej për tjetër në vazhdimësi të jetës suaj, gjithat mirat dhe të falenderoj që Zotë e bëkoft të vesyrin, të vesyri i cili është ka dal njët me mbledh vlera sa ma shumë për fatët e këti kombi e këti vendi. Falimderit shumë. Ka ardhur koha që duhet të ndahemi, ju falimderit që na përcollët, do të takohemi sërish të shtunën e radhës, por gjithsesi me një personazh tjetër i cili do të ketë mundësi të sjellë të reja të tjera. Natën e mirë dhe vazhdoni të na ndiqni emisionet tona.